Paçka se realisht ndjehem shumë mirë që gjithë sektorët në Shqipëri tashmë janë orientuar qartas drejt politikave të reja që ne duhet ndjekim për promovimin e turizmit në Shqipëri. Edhe në fakt çdo ministër turizmi në rajonin ton, po edhe në Evropë, po edhe në botë, do ndjehej shumë mirë në moment kur inaugurohet fillimi i një procesi kaq të rëndësishëm sa ndërtimi i aeroportit të dytë madh në vend, apo aeroportit e tretë, siç e tha drejtori, në vazhdim e një politike krejt tjetër për të hapur Shqipërinë për sa i përket sektorit të aviacionit civil, edhe për të rritur gjithmonë më shumë mundësinë që në Shqipëri numri turistëve tuaj që afrohen në vendin tonë nëpërmjet aerit, pra nga nëpërmjet aeroporteve, të vijë gjithmonë në duke u rritur. Shqipëria po shndrohet me shpejtësinë një destinacion qëndrueshëm europian turistik. Ne në këtë vit pranojmë mbi 6.3 milion turistë tuaj dhe krahasuar me një vit më parë, ky numër është 10% më shumë se sa viti i kaluar, por përsëri shikojmë se sa shumë e kemi të kufizuar momentin e pikut të sezonit për dy arsye. E para për mungesë të infrastrukturës akomoduese dhe e dyta po ashtu për mungesë të infrastrukturës aeroportuale. Pra, e kemi shumë të nevojshme që në politikat e reja të promovimit turizmit shqiptar, ne të krijojmë të dy këto sektor. Por padyshim, investimi që do të realizohet në zonën e Vlorës, edhe promovimi në një mënyrë krejt tjetër, por tashmë mbështetur edhe me një investim kaq të madh si aeroporti i ri i Vlorës, do ta shndrojë edhe destinacionin e gjithë zonës Vlorës dhe gjithë jugut të Shqipërisë në një destinacion shumë pranë të arritshëm nga operatorët turistik. Drejtori foli qartë për numrin e çarterëve të shtuar në zonën e aeroportit të Rinasit, edhe kjo ka bërë që destinacioni Durrësit marrë një super zhvillim nga hapja e aeroportit të Rinasit për çartera në këtë zonë. Por duhet ta kemi të qartë që për politikat e turizmit është shumë e vështirë që nga aeroporti i Rinasit në një distancë rreth 2 orë të kemi mundësinë e çuarjes së turistëve në zonën e Vlorës, më pastaj nëpërmjet Vlorës në gjithë zonën e jugut të Shqipërisë. Prandaj unë mendoj që të dy problematikat, edhe problematikat e infrastrukturës, por më shumë se kaq, edhe problematikat e hoteleve, pra dhe shtimi i investimeve në mënyrë mendoj të menjëhershme, sapo të fillojë, siç besoi ministra do ta shprehë më qartë në datën 31 maj, fillimi i punimeve për ndërtimin e aeroportit të ri, mendoj që ne duhet të jemi shumë gati për të filluar një botë të re dhe një moment të ri, një fazë të re të ndërtimit të 10 hoteleve në gjithë zonën tashmë, realisht të pashfrytzuar masivin e madh të plazhit që ne kemi në zonën e pranë aeroportit të Vlorës, por gjithë zonën e Fier Vlorë e për të shkuar në zonën e Rivierës. Prandaj ajo që po ndodh sot për botën e turizmit është një lajm i jashtëzakonshëm, një lajm që i vjen shumë mirë situatës në cilën ne ndodhemi edhe pas tragjedisë së tërmetit të datës 26 nëntor. Tragjedi e cila dëmtoi familjet, 12.000 familje që u gjendën pas tre, dëmtoi një zonë të tërë për sa i përket raportit me jetën, raportit me pasurinë, raportit me pronën, raportit me shëndetin, një jetë të humbur, por në afatgjat, një nga sektorët që mund të marrë goditje nga tërmeti është sektori i turizmit. Prandaj kjo politikë e re, nxitimi që ky të jetë një projekt i investuar dhe i realizuar në mënyrë rekord, do të ndikoj, mendoj, në mënyrë të jashtëzakonshme në promovimin e Shqipërisë turistike dhe në forcimin e destinacionit Shqipërisë si destinacion që mund të presi atë çfarë është edhe objektivi jon, 10 milion turistë në fillimet e viteve e dekadës tjetër, pra në fillimet e para të dekadës së viteve 2020-2030. Prandaj përfundimi i aeroportit në njëkohësisht me këtë periudhë do të na bëjë të mundur që Shqipëria të ketë mundësi të pranojë mbi 10 milion turistë tuaj, i cili është një numër i konsiderueshëm për ekonominë e vendit tonë. Ne e kemi provuar se sa të rëndësishme janë investimet në infrastrukturë. Unë kam këtu kolegun, mikun edhe bashkëpunëtorin tim shumë të mirë, kryetarin e bashkisë të Vlorës, edhe ai mund ta dëshmojë fare qartë se si investimi në infrastrukturën e waterfrontit apo lungomarën e Vlorës jo vetëm rriti në mënyrë të menjëhershme vlerën e gjithë pasurive të asaj zonës, por është nga zonat cilat ka marrë investime në hoteleri, restorante dhe në gjithë
infrastrukturën e trajtimit të turizmit në mënyrë të jashtëzakonshme. Prandaj, ky investim që do të realizohet për ndërtuar aeroportin e Vlorës, unë kam bindjen që do disafishohet në kuadër të investimit madh që do të marrë i gjithë zona e pranë aeroportit, por që do të krijojë një shans shumë të madh për Shqipërinë nga veriu në jug. Pra nuk bëhet fjalë vetëm për një aeroport turistik, po bëhet për fjalë për një aeroport që do të zhvillojë ekonominë e gjithë tregut shqiptar folës. Kështu që më lejoni që të ftoj kryetarin e bashkisë Vlorës për të shprehur këtë opinion nga këndvështrimet e një krye bashkiaku që realisht do duhet shumë shpejt shndrohet në destinacionin më të plot turistik që ka vendi.